Sot është e kremtja e korpit dhe gjakut të Krishtit. Momenti i shenjtë. Lutja e përditshme. E kremtja e sotme, e korpit, e gjakut të Krishtit, është përsëritja e liturgjisë të së enjtë së madhe, duke theksuar institucionin e Eukaristisë. Ne e kujtojmë kontekstin e Pashkës hebraike, darka e Pashkës, eksodit, daljes, qengji i therur, kurbani. Fjalet trupi im dhe gjaku i beslidhjes shprehin vetë dorëzimin, dhurimin e plot të Jezusit për ne. Darka e fundit është edhe hyrje në psim. A e vlerësoj unë bukën nga qielli që Jezusi e jep? Zoti e nje lirin time, ajo për të nuk është e huaj. Shpirti i Zotit është ai që u jep jetë dëshirave më të thella të zemrësime, që më udhëheq në mënyrën parën në sy drejt të gjitha të mirave. Lutem për hirin e shenjtë që të lejoj të çlirohem në përmjet shpirtit të Zotit. Në këtë moment, o Zot, po i drejtoj mendimet e mia ka ti. Po i lëmë njën punët dhe preokupimet e mia. Po pushoj dhe rifreskohem në pranin të nde, o Zot. Përgatitja për një vakt, drek, apo dark të rëndësishme, është shumë karakteristike për shkak të kujdesit dhe kohës së kërkuar. Udhëzimet e Jezusit për darkën e fundit ishin të thjeshta dhe të përditshme, jo luksoze dhe të sofistikuara. Darka ishte në kontekstin e Pashkës me të cilën festohej çlirimi nga skllavëria e Egjiptit. Buka e ndorme, e pabrume dhe vera ishin pjesë e festimeve rituale. E dëgjoj pjesën e ungjillit me mend e zemër dhe lejoj të gjej Jehon në zemrën time. Nga Ungjilli i Shenjtë sipas Markut, kapitulli i 14, rreshtat 12 deri 16 dhe rreshtat 22 deri 26. Ditën e parë të pabrumeve, kur flijohej qengji i Pashkëve, nxënësit e tij i than: "Ku dëshiron të shkojmë e ta përgatisim darkën e Pashkëve?" Jezusi i dërgoj dy prej nëzënësve të vetë dhe u tha: "Shkoni në qytet, e atje do t'ju takoj një njëri që mbart një katrov uji. Shkoni pas ti. Ku të hy ai, thuajini të zotit të shtëpis." Mosuesi thot: "Ku është saloni im, ku do të mund të ha pashk me nëzënësit e mi?"
ai do t'ju tregoj në katin e sipërm një salon të madh, të shtruar e të përgatitur. Aty na përgatit një darkën. Nxënës i Tunisën arritën në qytet dhe gjetën gjithçka ashtu si u kishte thënë dhe e përgatitën darkën e Pashkëve. Ndërsa po hanin darkë, Jezusi mori bukën, e bekoi hyjin, e theu, u adha, e tha: Merrni, ky është trupi im. Pastaj mori gotën, u falëndërua, e u adha. Të gjithë pinë prej saj. U tha: Ky është gjaku im, gjaku i beslidhjes që derdhet për të gjithë. Për të vërtet po ju them, nuk do të pi më prej frytit të hardhis deri a dit, kur do të pi të ri në mbretërin e hyjit. Pas i kënduan himnin, unisën drejt malit të ullinve. Ky është trupi im, tha Jezusi. Fjale që përsëritën sa herë që kremtohet Eukaristia ose darka e Zotit. Por çfarë do me thënje kanë për ty këto fjalë? Si i kupton ato? Çfarë mendon se po na thot Jezusi me këto fjalë? Më shumë se gjysma e leximit të sotëm është shpenzuar duke treguar përgatitjet për darkën e fundit të Jezusit, një vakt i Pashkës. Çdo vakt, drek apo dark përkujtimore e paharrueshme ka të ngjarë të marrë më shumë kohë përgatitja se sa ngrënia. Mendo përsëri për ndonjë drek a dark të këndshme, të paharrueshme që e ke përjetuar. Çfarë e bëri atë të hareshme? Paramendoje që je një nga dishepujt në atë darkë të fundit me Jezusin, dhe a i ta dorëzon një co buk, ku a i thot: Ky është trupi im. Dhe një kup verë, ku thot: Ky është gjaku im. Si ndihesh për këtë? Kur ta dëgjosh përsëri fragmentin biblik, imagjinoje veten të pranishëm në tryezë, ndërsa Jezusi i flet këto fjalë. Paramendoje sikur ai po t'i thotë të gjitha këto ty.
Nga Ungjilli Shenjtë sipas Markut, kapitulli i 14, rreshtat 12 deri 16 dhe rreshtat 22 deri 26. Ditën e parë të pabrumeve, kur flijohej qengji i Pashkëve, nxënësit e tij i thanë: "Ku dëshiron të shkojmë e ta përgatisim darkën e Pashkëve?" Jezusi i dërgoi dy prej nxënësve të vet dhe u tha: "Shkoni në qytet, e atje do t'ju takojë një njeri që mbart një katrov uji. Shkoni pas tij. Ku të hyj ai, thuajini të Zotit të shtëpisë." Mosuesi thot: "Ku është salloni im, ku do të mund të ha Pashkë me nxënësit e mi?" Ai do t'ju tregoj në katin e sipërm një sallon të madh, të shtruar e të përgatitur. Aty na përgatitni darkën. Nxënësit u nisën, arritën në qytet dhe gjetën gjithçka ashtu si u kishte thënë dhe e përgatitën darkën e Pashkëve. Ndërsa po hanin darkë, Jezusi mori bukën, e bekoi hyjin, e theu, u adha, e tha: "Merrni, ky është trupi im." Pastaj mori gotën, u falëndërua, e u adha. Të gjithë pinë prej saj. U tha: "Ky është gjaku im, gjaku i beslidhjes që derdhet për të gjithë. Për të vërtet po ju them, nuk do të pi më prej frytit të hardhis deri a dit, kur do të pi të ri në mbretërin e hyjit." Pas i kënduan himnin, u nisën drejt malit të ullinve. Duke shkruar për darkën e Zotit, Shën Augustini e imagjinon Jezusin duke i thënë: "Nuk do të më ndryshosh ti mua, si me ushqimin trupor, në vetveten tënde, por ti do të shndërrohesh në mua." Si dëshiron ti përgjigjesh ftesës së Jezusit për të ndryshuar në të, për të ngrënë në tryezën e ti, dhe për të tërhequr më thellë në të? Po të falenderoj, o Zot,
për çdo frymëzim që të jetoj në ty, në përmjet dashuris, ndajteje dhe gjitha krijesave tua. Jezusi për ne është bërë buk e thyër. Kelku i bekimit është gjaku i beslidhjes së re që do të derdhet për ne. Jezusi merrte të shembuj nga jeta e përditshme për të dhënë mesazhe të thella. Dorëzimi i tij është përfundimtar, si buka kur hahet dhe vera kur pihet. Asgjë nuk lihet. Si njerëz eukaristik, edhe ne duhet të merremi, të bekohemi, të thyhemi dhe të adhurojmë vetveten për të tjerët, siç ishte Jezusi. Prania e tij e vazhdueshme në mes nesh na jep freskim, kurse ne nga ana tjetër i freskojmë të tjerët. Ati ynë që je në qiell u shenjtrofte emri yt, ardhë mbretëria jote, u bëft vullnesa jote si në qiell ashtu në tokë, bukën tonë të përditshme na e jep sot, na i fal fajet tona, si i falim ne fajtorët tanë, e mos na lër të bijem në tundim, por na liron nga i keqi. Amen. Lavdiatit e birit e shpirtit shenjt, si ka qenë në fillim, ashtu tash e përgjithmonë e jetës. Amen.